Të cilat kanë qenë të bllokuara, tash po them, shpresoj mbetet tek ministri t'i zhbllokoj edhe këto, edhe 28 milionë, po edhe 35 milionë që ende qëndron i bllokuar. Prandaj po them, fondet, kryeqyteti nuk ka pas asnjëherë problem me buxhet, gjithmonë kemi pas buxhet të mjaftueshëm, vazhdojmë të kemi buxhet të mjaftueshëm për me i shërby qytetarët e kryeqytetit, për me i pagu operatorët. Problem ka qenë blokada, e tash shpresoj që ma nuk blokohen. Pra ky zhbllokim 28 milionë, të shojmë apo e marr fjalën ministri, e të vazhdojnë tash blokoj edhe 35 milionë tjerë, na lejojnë që shërbimet për kryeqytetin të vazhdojnë në mënyrën më të mirë të mundur, edhe mos me pas nevojë që këta punëtorë të mrekullueshëm që kanë kryer shërbime për kryeqytet, me pas nevojë me dalë prapë në rrugë për pagat e tyre të cilat i kanë merituar me punën e tyre të mrekullueshme që kanë bërë dhe vazhdojnë me bërë. Ju për protestën, sepse protesta ju e detyroi kryetarin edhe mund të blokojë edhe sa herë dikush ju lën pa pata, sa herë dikush e keni drejtën në protestuar, dhe ja kjo është adresa ku keni ardhur, e këtu i zgjidh problemet e juve, sa herë keni bashkë, gjithë punëtorët, ta kemi drejtësinë.